ende nuk e ka informu policin. Ai ka është mundu me nasozat, me gjithë nëj rjedh tjetër, mundësi tjetër, nëj bishnim tjetër, mi, në shtadhe gjurëmat me mundu mi shduk, e tjera, po fatmirësisht policia ka vepru, ashtu që shduhet. Unë mendoj se raset e fundit, grabitja, dhe të të në Suarek, arrestimi i personave, paraprakisht arrestimi i personave paraprin në shqiqimi informatat e policisë, hetimeve, për të identifikohen personat e mundshëm të cilët kanë qenë të mundshëm kryen e kësaj vepre penale. Do të thotë paraprakisht ata identifiku, është pa kaluria atyre kriminale, disa prej tyre edhe recidivist për sërrisë të veprave të grabitjeve, të cilët më parë kanë qenë në përburgje. Gjithashtu edhe rastit tani, edhe 2-3 raste tjera, kjo të rëgën një profesionalizm të policisë Kosovës, edhe një punë sistematike të palëshëm të policisë Kosovës. Na kem djemë edhe vajza në policinë e Kosovës, sidomos në sektorin e hetimeve, edhe krimeve të rënda, edhe hetimeve stacioneve të cëtë, janë gjendje 24 orë me punu për mizbarë rastet e vepra penale. Ata nisën nga ajo se vetëm me punë, me rezultatet punës, e arrim besueshmërinë të opinionit të popullit. Prandaj, unë mendoj se policia Kosovës atë besueshmëri që e ka të opinionit të popullit e arrin vetëm me punë, me zbardhjen e rasteve, me minimizimin e rasteve tjera të veprave penale dhe me qitjen e kryesve të mundshëm të veprave penale para organeve drejtësisë. Është zakonshme kjo që të zbulojnë kaq shpejt, pra e përmendës edhe Ademi në shkencat kriminale, kjo duket që është një vrasje, një proces amator në shikim të parë. Mirë, po a flet edhe për analizën e mirë që i bëjnë policia këtyre ngjarjeve? Po shiqo, në shikim të parë na duket amator. Ai është mundu me atë veten, me gjithë mundësi, mënyra, ju e shihni edhe nga mediat, po edhe nga ato se do të qysh nesmën ai ka mendu me lajmëru në polici rastin, do thot, andaj nuk e ka informu policin. Ai ka është mundu me nasozat, me gjithë nëj rjedh tjetër, mundësi tjetër, nëj bishnim tjetër, mi, në shtadhe gjurëmat me mundu mi shduk, e tjera, po fatmirësisht policia ka vepru, ashtu që shduhet, edhe besoj se do të zbardhen gjitha rastet, do të gjindet kryesi veprës, për arsye se këtu janë versionet ndryshme, e thamë edhe më herët si versionet bin bazë të argumenteve, bazë provave. Na mund sot me mendu kështu, nesër më na ro poshtë për arsye se s'është argumentuar. Prandaj policia, hetimet kanë kryer një punë të mirë, edhe gjitha veprimet i kanë ndërmarrë konform kodit penal dhe kodit procedurës penale. Paragjykuese edhe për ju edhe për zotin Ademi Kolonel, çka mund ta përshtyj një person të bëjë një vepër të tillë? Po shiço mbarësisht prej personit. Psikologjia një lloj të ndryshme të mentalitetit, personaliteteve të njerëzve. Do të thotë, ki njerëz që janë pak më mendje lehtë, ki njerëz që janë dhënë mas pasurisë, janë gjendje ndoshta edhe familjen e vet, me thonë për pasuri e tjera. Do të thotë, mbarët prej personalitetit njerëzor, qysh është krijuar, prej familjes, shoqërisë, rrethit shoqëror e tjera. Për atë arsye, do të thotë, duhet një bashkëpunim sa më e madh i policisë, institucioneve tona me popullatën. Policia do të jetë e suksesshme kur 50% e rasteve do zbulohen ende pa orë në dorë të policisë kur kemi një bashkëpunim me qytetarët. Shiqoni në vendet perëndimore për shembull, qytetarët janë ata që e lajmërojnë krimin të parë në lagjen e tyre. Madje edhe vetë dyshim më të pa dikon si nuk e banojnë asaj lagjes, më njerë lajmërojnë, edhe del policia përpara ndal. Të lutem, dokumentin. Pra, duhet një bashkëpunim sa më i madh me policinë. E ky bashkëpunim, edhe kjo besueshmëri vjen me zbulueshmërinë e veprave penale, me profesionalizmin tonë, me punën tonë, na kem djemë edhe vajzat polic që janë profesional, që kanë kryer kurse edhe jashtë vendit, që kanë specializuar lamine të caktuame, por na vijnë vazhdimisht teknikë, teknologji më moderne. Për arsye se teknika, teknologjia hec, lëvizin. Pra janë transhishme. E, janë transhishme shumë për arsye se do të thotë e përcjell kryesin e veprës penale në kontinuitet kryes veprës me pajisje teknike. Edhe me dëshimtar, me prova, me fakte, edhe jashtë përpara.